Polic, njoni kështu, tjetri kështu, tjetri kështu, njoni kështu, a kupton? Ulu tu djali, ulu tu. Tak, atë të morën pyetje, a kupton, këta të të po presion psikologjik. Po të nejtë kështu, a kupton, të policat. Tjetri kështu, tjetri kështu. E ja pasur këta policët të morën pyetje. Çka ke pas sot një rast sot, a kupton, që kanë rraf njëri një djalë, një tiktoker. Ke pas lidhje ti më të, po jo më çfarë lidhje kam pasur, po jo pra ke pas lidhje ti. Pse, këtë kemi marrë në ty këtu? Po s'kam pas e vlla lidhje. Ora ke pas lidhje, ora ke pa namin e na për spangi. Audienca u vu, edhe shumë lek fitotim TikTok. O vlla, më ke marrë tash me morë pyetje për rastin fjalë, apo tash do me di sa lek kam po në TikTok. Unë, jo, jo, po këtë po të them se kam ndjekë në TikTok. Mirë kështu me gjendjen ekonomike, a? Tani kalojmë këtë tema. Tani a di që akuzohesh ti për pjesëmarrje, a kupton, për nxitje, dhënie parash, për goditjen e filan fisteku. E di qa neni ka? Qa neni më vlla, qa kam rrezikon 20 vjet burg. 20 vjet burg rrezikon. Po si më 20 vjet burg vlla, unë s'kam bo si gjo. Para po të them unë kështu se unë jam shefi, unë i di ligjet. Tani si t'i bim shkurt fare. I shef të kolegët e mi, atë këtë cepi, këtë dera, që është mbështet kështu. E shef të në kam që po rri kështu. Shive edhe atë tjetrin që është unë karrike që rri kështu. A që jemi katër vetë, llogajt e vetë, a kupton se ka rroga këtu në Shqipëri të jeti vete për 700.000 lek, 600.000 lek, qa do bëjmë të? Kemi kalamaj gjona, se ta mbyllëm këtë muhabet, mos kesh ma probleme. Po qa të bëjmë? A shive vetë, a shi, katër vetë, ka i qinsh, a shive vetë. Po ku kam unë Allah, o shefi, 180 euro ka. Pa leni më këtë skema s'ke ti. Ti gjithë ditën TikTok, rri me ka 5.000 vetë, ka 50.000 vetë, am live se s'kam pa unë ty. Sa ki, ora s'më gjujnë gjo se s'bëj loja. Ora, mund të më tregosh ti. Këm këtë rëgje që t'djek ty në TikTok. Ti ki bo lek që në Francë. Ke lek më këthi kokën. Po s'kam e vlla 180 euro kam. Po mirë, ti i bish tjerët ma vonë. Se këtu më ke 100 për kokë. Mbiri këto si fillim, mbiri, se këto i merr në i pilli nonës. Thot mos dal pa gjo. Mirë bjeri këto, thot, do vish të ta alla burrash. Po se erdhe do të nxjerr kërkim, se po ta val unë qeshjen. Po të fijon më shefje, po se s'bëj për 200 euro. E, po të besoj, ja, se kam respekt për ty, ja të kam edhe follower. Për kokë kalamajve të kam follower. Kam follower, të ndjek gjithmonë në TikTok. Po mirë më shefje, burr, ja sa ti ja kupton? Ti marr ke shtëpia, do vi pastaj, ja kupton me në Europë, ti bi. E mirë, ky është numri im, po të daloj një rrugë vetëm të i thush një filan fistekun. Po të thaj gjo, mu qifshin rob, po se kam pushu nga puna. Okej, shefi, të rritë zoti. Hajde, respekt, a e, të të njek në TikTok, ha? Bëj edhe share unë, se s'jam nga to unë. Se kur thu, je i shajtë me rob, po s'bën e share, unë bëj parë, se jam rob me setër.